përse, përse Zoti Boçi? Përse Edi Rama mund të kërkoj arrestimin e Zotit Berisha? Përse Edi Rama e do pas hekurave Zotin Berisha? Po, mos ta bëj mirë, dakord, dhe këto pyetjet më nxisin që unë t'japi det, por nuk dua që të bim atë nivelin fillestar, sepse duket sigur kemi Zotin Rama, një profan politik që ne po e akuzojmë që ai kërkon politizoj çështjen dhe kemi një organ i cili duket sikur ka zbritur nga qielli dhe nuk ka ndikime politike. Gjëra që janë. Po, keni thënë, keni shprehur që ky është një sulm politik i dirigjuar nga Edi Rama, prandaj më lind aty shumë kjo pyetje. Po, e themi një gjë tillë sepse nuk është një gjë justifikuese, por është një gjë e provuar përgjatë këtyre dy viteve. Edi Rama në objektivin e tij, edhe në shprehjet, edhe në veprimet kanë synim eliminimin e opozitës, ka synim goditjen e kreut partisë demokratike, e ka nisur në historinë e tij me lobimin e pisët, tashmë të përshfaqur në çështjen me Gonigal, që shpresojmë që të jetë objekt dhe i spakull, siç është kërkuar, e ka treguar në luftën e paprincip që ka bërë në parlament, dhe e ka treguar në situata zgjedhore, duke grabitur, duke goditur opozitën, duke i penguar asaj statusin juridik në përgjykata, cilat ai indikon dhe i kontrollon, sepse tashmë prej dy vitesh vula dhe logoja e partisë demokratike e ende gjykatave, ndërkohë që vetë demokratët, si pas ligjeve tyre, statutit partisë demokratike, kanë vendosur që kryetari partisë demokratike tjetë Zoti Berisha. Madje edhe në deklarata ka presionuar spakun, ka kërkuar nga ky organ, si që thashun, dhe në asamblejën e Partisë Socialiste, në pozitën e kryeministrit, ka bërë presion që duhet të arrestohet patjetër Sali Berisha. Dhe normal, tani jemi në pikën kulmore, opozita është në situatë organizuese, protestuese, ka shfaqur një projekt ambicios. Okay, jo, do kalojmë tek kjo pikë. Në një ratim janë një minutë ta përfundoj. Ti do flasim për aksionin, patjetër, jo, do flasim për aksionin, por doja vetëm një diçka. Do flasim për aksionin, një minutë. Okay, dakor. Dhe tani që opozita ka shfaqur këtë ambicie të saj, sepse është pjesë e aksionit politik, përthritur dhe besueshmërinë, por edhe bashkimin, ka një alarm nga Edi Rama për të vënë në hetim, për të thirrur në gjykat, për të marrë masë ndaj Zotit Berisha, se akuz nuk ka. A i kuptoni që ka tre vite që kanë sajuar një fabul, janë marrë tre vite në një akuz që, vjen nga një njëri shumë politik, nga Zotit Balla, dhe tani janë akoma në hetim dhe kanë nxjerrë dosje në këtë momente, sigurisht për shumë arsye, për arsye të heqjes së non-gratës në Britani, për arsye të aksionit politik të opozitës, për arsye të bashkimit të saj, ka një alarm politik. Dhe ky alarm shpreh qartë mënyrën nxitimin, pse duhet ketë kaq urrëtie, kaq dhun, kaq nxitim, pse spaku, gjykata duhet të kalojnë kushtetutën, kur dihet që për çdo deputet ka një procedurë parlamentare. E kemi treguar, kemi dhënë shembujt me Zotin Tahir, është ndjekur kjo procedurë për bllokimin e pasaportës, për kontrollin e banesës dhe për kufizimin e lirisë. Është kufizim liria apo jo? Por edhe për kontrollin e banesës, që nuk është kufizim lirie, duhet patjetër autorizimi kuvendit. Jo më për kufizimin e lëvizjes, marrjen e pasaportës në territorin e Shqipërisë, për tej territorit të Shqipërisë. Dhe ky nxitim politik bën pastaj që të kalojmë në situata të tilla edhe teatrale, sepse gjykatës i kërkohet që të përjashtohet sipas procedurës ligjore dhe kushtetutës, gjykata ose gjykatësia për ironi përjashton avokatët dhe e kupton ku jemi, se çfarë republike, republik bananesh ta quanim, unë do thoja që do ishim shumë të lumtur, është një republik sui generis, e shpikur dhe e drejtuar nga një lloj politike agresive, e cila kundërshtarin e quan armik, kërkon ta eliminoj me çdo kusht, në çdo rrethan, në çdo mënyrë. Okej, okay, jam mbetemi pak këtu zoti. Në princip politike dhe nëpërmjet organeve drejtësisë, të cilat kanë rënë viktim e këtij presioni politik, të mbërthyer politikisht dhe hecin në mënyrë verbër, dhe duke hecur në mënyrë verbër, normal që shkelin kushtetutën, shkelin ligjet, e kthejnë teatrin, madje në këtë pjesë kaq themi dhe zhvillim dramatik për interesin publik, futen dhe element ku mori, caktohet një avokat i cili është kundërshtar publik i Zotit Berisha në emocionet e tij politike, dhe ky do ishte avokati mbrojtës. Pastaj nuk përcaktojnë këtë, e mbajnë të shëmën parkën në formën e një, themi, si një
Zoti Boçi. Magistric, Zoti Rama bashkë me tjerët përcakton dy të tjera dhe kësa radhe justifikon që njëra është LSI-s, tjetra është mbështetëse PD-s për të sfumuar sa të pak të anën qeqerake të përcaktimit personit më parshëm. I bën